Edhepse presidenti Vladimir Putin duke se polovis të gjdo dite më shumë pra në pushtimit të Ukrajinës, në Moskë, skenari i një luftet të mundshme, ka ngjallur një sërë shqetësimesh. Një general rus në pension ka paralajmëruar zyrtarët e lartë në Kremlin që të mos nisi një konflikt ushtarak të cilin nuk e përballojnë dot, dhe si pasi mund të vërë në pikë pyetje ekzistencën e vetë shtetit rus. Leonid Ivashov shkroi një letër të hapur në të cilën kritikoi politikën e Putinit, të cilën e quajti kriminale për të provokuar luftën, pavarësisht se sipas tij Rusia nuk përballet me ndonjë kërcënim kritik. Sipas Ivashov, përdorimi i forcës ushtarake ndaj Ukrainës së pari do të vinte në pikpyetje ekzistencën e shtetit rus. Së dyti do t'i bënte rusët dhe ukrainasit armiq të përjetshëm. Së treti do të sillte më mira të rinj të vdekur nga të dyja kampet, gjë e cila do të ndikonte në situatën e ardhshme demografike të të dyja vendeve. Në fush betejë trupat ruse do të përballeshin jo vetëm me ushtarët e Ukrainës, mes të cilëve do të ketë edhe shumë djem të rinj rus, por edhe ushtritë pajisje ushtarake të NATO-s. Sipas tij, kjo do të bëjë që shtetet anëtare të aleancës do të detyroheshin të shpallnin luftë të Rusisë. Një pushtim i tillë do të kërcënonte paqen dhe sigurinë ndërkombëtare dhe do të shoqërohej me sanksione të rënda për Rusinë, thot generali në letrën e tij. Ai shton se Ukraina ka të drejtë mbrohet si një komb i pavarur. Ivashov është një general në pension, aktualisht presidenti i Akademisë për Problemet Gjeopolitike.